Siprina e ka ndrejtit me të dhenat në figur është është një ka ndrejt ABCD është edhe në hipotenuza e trekënshit Diagonale e trekënshit që është njëherit hipotenuz e trekënshit ABC Atëherë, Siprina e këti drejtkënshit është e barabart me Diagonalja drejtkënshin e ndanë në 2-3 kënsha këndrejt të barabart. Pra, Siprina është e barabart me 2 Siprina të 3 kënshit ABC. Nështë 3 kënshin ABC e njësojnë Siprinën e ti. 1 e 2-ta, baza e 3 kënshit është 24, herë. Lërësia mbi këtë bazë është 10, a 10 që në shënërëmë se 2 herë e 5 atë 2 shënë e 2 ishtë e shtohën Siprina e 3 kënshit është 5 herë 4, 20 5 herë 2, 10 edhe 2, 12, 120 cm katrorë Herë, Siprinën e drejtkënshit e njësojmë. Siprina e drejtkënshit është 2 herë 120, Siprina është 220 cm katror.